Prandaj lundrova detrat dhe erdha në qytetin e shenjt Bizant, do të rimbi një bisk të artë për të kënduar zotrëve dhe zonjave të Bizantit të shkuarën atë që shkon e gjithë që vjen pas. Historia e Europës dhe lindjes së mesme në mesjet nuk mund të kuptohet pa marrë parasysh ekzistencën dhe ndikimin e perandorisë bizantine. Shteti Bizantin ishte një model i fortë për shqiptarët dhe popujt e Ballkanit. Materiali që sapo ndoqëm ju ka prezantuar edhe me tematikën që do të ndalemi për të diskutuar në këto momente. Bëhet fjalë pikërisht për dokumentarin Duke Kundruar Bizantin nga Shqipëria. Vjen në fakt si një dokumentar pjesë e serisë së dokumentarëve Arti Trashëgimi financuar nga Bashkimi Evropian dhe ky dokumentar flet për ndikimin e madh që pati Perandoria Osmane, më falni Perandoria Bizantine në historinë, artin dhe kulturën në vendin tonë. Gjithsesi detajet e tjera të mëtejshme do të kemi mundësi të diskutojmë edhe me skenaristin e këtij dokumentari është Andi Rembeci. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Kënaqësi që jemi së bashku Andi të flasim për një punim që përveç se është shumë i bukur dhe realizuar, këndshëm në fakt mbar dhe vlerat e jashtëzakonshme mbi atë se çfarë mund të mësojmë ne kur referohemi impaktit të perandorisë bizantine. Por si ka lindur ideja për të sjellë këtë dokumentar? Ideja ishte një vizion i Fondacionit Arti Trashëgimi që operon në fushën e kulturës dhe të promovimit të trashëgimisë sonë kulturore, të cilës së bashku dhe me pështetit financiare të Bashkimit Evropian ndërmorën realizimin e një cikli prej 10 dokumentarësh të cilët do të synonin promovimin e trashëgimisë tonë kulturore, historisë, vlerave, për të cilat sigurisht jemi krenar dhe i promovojmë. Ishte një nismë e cila nuk na ka marr pak kohë për të menduar se si do fokusohemi dhe cilat do ishte mënyra më e duhur dhe më efikase, sidomos duke marr parasysh edhe realitetin sot, për t'i promovuar këto vlera. Kur menduam për këtë dokumentar për Bizantin, ishte shumë e vështirë, ishte sfidë jashtëzakonisht e madhe, sepse ju e dini, Perandoria Bizantine ose hapësira shqiptare në Perandorinë Bizantine ka qenë për rreth mbi 1000 vjet. Dhe përgjatë këtyre 1000 vjetëve, gjurmët që Perandoria Bizantine ka lënë, ndikimi që ka pasur në art, kulturë, fe, administrim, legjislacion, në gjithë aspektet e jetës ka qenë goxha i madh. Dhe sigurisht për ta promovuar këtë lloj trashëgimi edhe këtë lloj marrëdhënie reciproke që shqiptarët kanë pas me Perandorinë Bizantine, rrymat kulturore që nga Konstantinopolja janë pasuruar në hapsirën shqiptare dhe si janë përvetësuar, modifikuar dhe zbatuar pastaj duke bërë pjesë dhe e kulturës shqiptare, ishte sfidë madhe. Janë shumë gjurmë, janë shumë monumente, ka shumë histori, është një periudhë shumë e gjatë, të cilën duhet përmbledhësh në një dokumentar të shkurtër. Dhe besoj këtu ka qenë vështirësia më e madhe. Kjo ka qenë vështirësia më e madhe, sfida më e madhe, por edhe përvoja më e bukur, sepse nga debatet dhe diskutimet e shumta fituam edhe një pjekuri dhe mençuri të mëtejshme që besoj që është pasuruar edhe në realizimin përfundimtar të dokumentarit. Po si e keni konceptuar pjesën e realizimit të tij? Se ne, vërtet kemi shumë informacione, shumë burime që flasim për atë kohë, por përzierja seleksionimit. Jo me pak dhimbje, kemi qenë të detyruar të presim pjesë si konsiderojnë goxha të rëndësishme. Por ideja nuk ishte për të dhënë informacion, ideja ishte për të kuptuar një gjuhë me të cilën monumentet na flasin, por nëse kuptojmë. Kur bëm konceptin e realizimit të dokumentarit, nuk donim të thjeshtë si një dokumentar për dikë që do kaloj kohën, do shuaj kureshtjen, apo do marrë një informacion bazik. Donim të si një dokumentar i cili do kishte të paktën disa element kyç në vetvete. E para, duhet të ishte një dokumentar që u komunikon brezit të ri. Dhe brezi i ri është shumë i rëndësishëm të njihet me trashëgimin kulturore, sepse ata janë që do ta trashëgojnë dhe do ta ruajnë. Së dyti, donim një dokumentar i cili të mos ishte thjesht i bazuar në çka dim dhe çka është ulumtuar, por të pasuronte në një farë mase të konsiderueshme dhe risit e reja shkencore që janë bërë për studimet shqiptare në periudhën e mesjetës dhe në Perandorinë Bizantine. Dhe së treti donim një dokumentar që të ishte edhe i joshës dhe i bukur. Kështu që duke i alternuar këto të tre komponentë, besoj se struktura e dokumentarit ka dalë e kuptueshme, e mirë,
është një dokumentar që është analizuar të paktën në tre pjesë, si boshte tematike, është periudha e hershme bizantine, ku synimi është për të treguar se si hapësira shqiptare ekzistonin një kalim nga bota e vjetër në botën e re, nga antikiteti në mesjet, se çfarë ndikimi pati krishterimi, që ku përhap dhe u zyrtarizua më pas, cilat ishin gjurmët kulturore që ai la, fokusohemi te bazilikat paleokristiane, fokusohemi te një nga gjinit më të mëdhaja artistike që ky shekull, shekulli 6 ka, siç është mozaiku, fokusohemi te kultura librore dhe qarkullimi i librit në hapësirën shqiptare, duke marrë si shembull kodikun Beratinus 1 dhe duke sjell edhe të rejat e fundit shkencore që janë bërë në lidhje me studimin e tij. Pastaj kalojmë nga kjo periudhë në periudhën e mesme bizantine, ku është një bum jashtëzakonisht i madh kulturor, dhe në periudhën e fundit bizantine, e cila është një periudhë që pati një shkëlqim të madh kulturor, që dhe rilindja e paleologëve, shkëlqim kulturor i cili nuk arriti të përmbyllte ciklin e tij, por duke kaluar nëpërmjet rrugës së Egnatit dhe hapësirës shqiptare, shkoi në perëndim ku edhe atje kontribuoi në rilindjen evropiane. Dhe është një nga komponentët kryesorë. Pra, janë disa risit për të cilat ne jo shumë herë kemi informacion dhe jo shumë herë dim që hapësira shqiptare ka qenë një urë shumë e fuqishme, jo vetëm e pritjes së këtyre impakteve kulturore, por edhe përçimit në botën perëndimore. Pra, mund të gjejmë edhe informacione të reja në kuptimin po, po. Një nga, ju thash, është e vërtet, ju thash një, po, patjetër, i thash një nga synimet ishte kjo, që të sjedhim informacione të reja, informacione të reja që lidhen me historinë, informacione të reja që lidhen me trashëgiminë kulturore, monumentale, librore, artistike, muzikore, ka dhe muzikë brenda e kështu me radhë. Por ajo që është më e rëndësishme është që dhe besoj që është risia kryesore në dokumentar, është integrimi i të gjithë trashëgimisë kulturore në kontekstin e kohës. Zakonisht, kjo do të thotë që zakonisht kur neve për shembull shkojmë në një monument kulture dhe e shikojmë, shikojmë nga ana arkitekturore ngrehinën, formën që ka, karakteristikat, po harrojmë të kuptojmë që kjo është një dëshmi e kohës. Pra, tregon dhe dëshmon për kushtet historike, rrethanat politike, gjendjen ekonomike, historinë kishtare, toponimistikën, antroponimistikën, sigurisht. Dhe rrymat, monumentet e kulturës që kemi këtu, nuk lindën nga hiçi ose erdhën një mënyrë të shkëputur nga një realitet. Janë pjesë në realiteti shumë më të madhë makrokulturor, që është perandoria bizantine. Dhe të gjitha këto pasyrojnë, jo vetëm se si kjo kulturë e madhe, nga i qëndrat, apo qëndra që ishte Konstantinopoja, apo i qëndrat e tjera, rezatoi dhe shkoi në periferi, por dhe si periferia që ishim ne, e mori të kulturë dhe e zbatoi në realitetin tonë. Dhe këtu tregohet edhe marrëdhënia kulturore, ndikimet kulturore, lidhjet kulturore, lëvizja e kulturës dhe përçimi i saj dhe impakti që kishte në hapësirën shqiptare. Dhe ne si hapësirë shqiptare të gjitha këto monumente i kemi të krijuara duke qenë pjesë e integruar e një rjeti shumë të madhe lëvizjeve dhe rrymave kulturore brenda perandorisë bizantine. Dhe kjo është pikërisht një nga arsyet kryesore pse kur shikojmë një monument duhet të kuptojmë edhe gjurmën të cilën ai na flet. Por a jemi ne të aftë ta realizojmë këtë gjë? Do të thonë a jemi të formuar, jemi të edukuar në këtë aspekt që të arrim vërtet ta kuptojmë këtë lloj gjuhe të monumentit? Jo, sigurisht që nevojshmëria për të ditur, për të pasur një informacion në mënyrë që të kuptojmë diçka është në të gjitha fushat. Në fushën e historisë dhe trashëgimisë kulturore kjo bëhet më e domosdoshme sepse janë monumente dhe trashëgimi që vijnë nga një kohë e largët me të cilët ne kemi një distancë historike. Distanca historike sigurisht krijon vakum informacioni, por edhe mungesë të tij. Në këtë kontekst, për të kuptuar një monument, për të kuptuar një kodik, një ikon, një kala, një rrugë të vjetër, pra, gjithçka që veprimtaria njerëzore ka lënë si gjurmë nga e shkuara, duhet të kuptojmë kontekstin ku janë ndërtuar këto objekte. Dhe duke kuptuar kontekstin, kuptojmë edhe thelbësisht rëndësinë e këtyre monumenteve. Sigurisht që ka shumë mënyra për të marrë informacion, merret nëpër shkolla, nëpër sistemin arsimor parauniversitar, sistemin arsimor universitar. E gjykoni si informacion të mjaftueshëm? Ai që jepet dhe ai që ne marrim. Nuk e gjykoj informacion të mjaftueshëm për një gamë të gjerë. E gjykoj informacion të mjaftueshëm për studentët që fokusohen në këto drejtime specializimi. Por dokumentari nuk synon vetëm studentët, synon një gamë shumë më të gjerë për të ndarë një informacion që na përket, për një kulturë që na takon dhe për një histori që na shënjon. Dhe nëse
gjuha e komunikimit është shumë e specializuare, kjo ka qenë tjetër problemi dokumentarit, është e vështirë që pjesa tjetër e publikut, që nuk janë domosdoshmërisht specializuar, apo kanë interesa domosdoshmërisht shkencore në lidhje me këtë fush, ta kuptoj. Kështu që dhe thjeshtëzimi informacionit dhe bërja dhe krimi i aftësisë për të tjerët për ta përsisur leht këtë informacion, që është i domosdoshëm, ishte një nga synimet të dokumentarit. Dhe një gjë të fundit, një tjetër është që dokumentari përveç dëshirës për të komunikuar në përmjet informacionit me publikun, ofron edhe pamjet të cilat e sjellin kontekstin dhe realitetin shumë të prekshëm në sytë atij që e shikon. Dhe kjo është domethënë ishin disa nga qëllimet, se ka shumë, por këto janë kryesorë. Kemi një gërshetim elementesh, një kombinim të tyre që sigurisht plotësojnë njëri tjetrin. Po kur i referohemi burimeve që keni përdorur për këto informacione, cilat janë? Atëre, burimet janë burimet historike, janë burimet më të rëndësishme dhe më të fundit të studimit historike për artin dhe kulturën bizantine në përgjithësi. Dhe pastaj janë të gjitha studimet e fundit që janë bërë për zhvillimin e kulturë, zhvillimin dhe njohjen e studimeve për kulturën bizantine në hapësirën shqiptare, nga të huaj, që janë personalitete të rëndësishme në fushën e studimeve albanologjike për mesjetën bizantine, por edhe nga studiuesit shqiptar. Një kontribut shumë i rëndësishëm në këtë drejtim, që do më duhet edhe, jo vetëm ta përmend, po vetë falë të jenë falinderues, është konsulenca e profesor Aleksandr Meksi dhe profesor Piro Thomus, të cilët kanë kontribuar në mënyrë thelbësore për të sjellë listitë e fundit në fushën e studimit të trashëgimisë monumentale, që është pjesë e dokumentarit. Gjithashtu, listitë e fundit kanë ardhur dhe nga studimet e fundit që janë bërë në fushën e kulturës librore në hapësirën shqiptare, që janë kodikët, por edhe në fushën e muzikës, që preket për herë të parë dhe është diçka tabu, asnjë nuk di se në mesjet dhe kishte muzikë. Dhe muzika është pjesë e trashëgimisë jo... Në këtë dokumentar. Po, dhe muzika është pjesë e trashëgimisë jo materiale, kulturore, që ne kemi dhe vazhdojmë dhe trashëgojmë sot e kësaj dite. Pra, jemi përpjekur që dokumentarit të jetë aktual edhe me studimet e fundit të shkencore që janë bërë, por gjithmonë duke synuar që t'jeni një gjuhë të thjeshtë dhe të kuptueshme nga të gjithë. Dhe sa kohë është dashur për ta finalizuar që të këtë? Në fakt është dashur më shumë kohë se çdoje, sepse si kundër e dini, ndërmjetësoj pandemia e cila e vështirësoj shumë, sidomos sugjerimet në teren. Është një punë që besoj pavarësisht kohës, është e mirë, shumë e mirë, është cilësore. Është një punë që besoj që do ketë kontribut dhe do ketë vlerë për çdo që shikon, edhe për të specializuarin, edhe për publikun e thjeshtë. Është një kohë që na udhëzon më shumë se dokumentarët e tjerë, sepse sikundër u thash, monumentet dhe trashëgimia kulturore e periudhës bizantine në Shqipëri është po përfshin pothuajse gjithë hapësirën shqiptare dhe për xhirimet ishte e nevojshme që të shkonim dhe të udhëtonim shumë për të marë pjesën më të mirë të trashëgimisë kulturore dhe përfaqësuese dhe për t'ia sjellë publikut. Nuk u mjaftuam thjesht me zgjidhje të lehta dhe praktike, por preferuam sfiduese që të sillnin edhe cilësinë. Dhe kjo tregon edhe domosdoshmërinë e punimeve dhe dokumentarëve të tjerë. Domosdoshmërinë që kemi ne si shoqëri. Është e vërtetë. Ta bërë pjesë. Unë doja ta përgëzoja Fondacionin Art dhe Trashëgimi dhe zonjën Ilda Mara që mori nismën e tij dhe ngreti në fakt mbisupe një përgjegjësi shumë të madhe, një punë jo të lehtë, sepse ky cikël prej 10 dokumentarësh pikërisht një cikël i cili prek aspektet kryesore të identitetit tonë kulturor dhe kombëtar, brenda një konteksti më të gjerë dhe jo të kufizuar. Me nëpërmjet gjuhës dhe informacionit që dokumentarët shpalosin, ti ke mundësi të ndjesh vetëm pjesë e një gjëje më të madhe, ashtu si kundër kemi qenë. Të ndjesh vetëm pjesë e një komunikim dhe dialogu me popujt e tjerë, të një shkëmbimi kulturor, dhe pse jo të një aspirate për të ardhmen. Sepse kultura është gjithmonë bazën të cilën ne krijojmë dhe ndërtojmë marrëdhëniet të ardhmes. Dhe kur marrim shembuj pozitiv, këto bëhen edhe frymëzues për të krijuar gjëra cilësore. Dhe për gjithë ata që po na ndjekin, kanë dëgjuar këto informacione dhe duan ta shohin dokumentarin. Kur dhe ku mund të drejtohen? Atëherë, premiera e dokumentarit do të shfaqet nesër, ditë e njëjtë, në orën 7 pasdite në Qendrën Kulturore të Katedrales Ngjallje e Krishtit në Tiranë. Dhe do të jetë hyrja është e lirë për të gjithë, vendi hapësirë është e mjaftueshme, kështu që të gjithë janë të mirë pritur.